të mbledhjes në Partinë Demokratike. I Partisë Demokratike e konsideron veprimin e mëtejshëm të mazhorancës ndaj deputetëve të opozitës si një akt të rënd provokimi të papranueshëm dhe që sigurisht që asnjë prej deputetëve tan nuk mund t'i nënshtrohet vendimeve personale në një shtet që Edi Rama e ka shëndëruar në shtet personal. Të dënosh deputetët pa ligj, të përjashtosh gjysmën e grupit parlamentar të opozitës nga kuvendi, t'i detyrosh ata që praktikisht në 2 muajt mos kenë mundësi për të ushtruar mandatin e tyre, është një akt antikushtetues të cilit ne kemi vendosur të mos i nënshtrohemi dhe pa diskutim që nesër gjithë do t'jemi në seancë plenare. Tani, këto janë detaje që besoj nuk kanë interes për qytetarët. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të paraqitet nesër në seancë plenare, pa dyshim që Edi Rama mund të vë përballë ushtrinë, policinë, siç ja ka vënë fakt çdo qytetari që nuk i nënshtrohet urdhrave arbitrare, antiligjore të kësaj mazhorancë, mund t'ia vendos edhe deputetëve të opozitës. Një kuvend, në një vend antar të NATO-s, në një vend kandidat për mbashkimin evropian, që pengon deputetët e opozitës me forca sigurie të hyjë në vendin e tyre të punës, praktikisht shfaq në sytë e çdo qytetari shqiptar, në sytë e opinionit publik kombëtar dhe ndërkombëtar, tiparet e vërteta të shtetit që përndërton Edi Rama. A do këtë aksion brenda seancës nga ata deputetë që nuk janë përjashtuar? Siç ju besoj e pat erës shkuar, as deputetët e papërjashtuar nuk u lejuan të futen në seancë. Në një shkelje flagrante të kushtetutës, të ligjit dhe të rregullores. Madje edhe deputetët e përjashtuar sipas rregullores, sa kohë kishin paraqitur ankim në byron e kuvendit që nuk u mbloll kurr. Masat ndaj tyre ishin të pezulluara sipas ligjit dhe pengimi ishte antiligjor. Por në një vend ku nuk zbatohen vendimet e gjykatës kushtetuese, askush nuk mund të pretendojë që Edi Rama do të respektojë rregulloren e kuvendit. Na ka shpall luftë, do t'i përgjigjemi në mënyrë proporcionale luftës që i ka shpallur deputetëve të opozitës, partisë më të madhe opozitare në vend Partisë Demokratike dhe popullit opozitar. Ne nuk kemi shpallur asnjë bojkot, siç e kam thënë, ras pas rasti, sa herë çmojmë që ka çështje në interes të publikut, do të jemi aty për të shërbyer interesit publik, por ne nuk jemi deputet që bëjmë korumin e deputetëve të shturur të grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Meqense nuk shkojnë ata në komisione, do duhet të shkojmë ne për t'i bërë kuorumin. Zotë Barrio, ju deklaroni se do përballeni me mazhorancën socialiste me PT, po falsifikimeve dhe manipulimeve të mesazheve që ju vinë në telefon dhe ka një reagim nga ANSPAK-u, cili përgjigjeni?